qyteti i Kuksit gjatë muajve verës ka shënuar një fluks vizitorësh ku muzeu etnografik mbetet nga objektet më të vizituara nga turistët e huaj, por edhe ata vendas. Në këtë muze ruhet tradita dhe historia e tre zonave etnografike të Malziut, Lumës dhe Gorës. Muzeu Kuksit dhe këtë sezon veror ishte objekti më i vizituar në qytet, ku turist vendas dhe të huaj zgjodhen të njiheshin me etnografinë e zonas. Jo vetëm gushi për gjithë sezoni turistik, patjetër ka pas një shtim të numrit, duke krahasu nga një vit më parë, kemi rreth 40% më shumë, duke qenë që është në qendër të Kuksit, vizitorët e shumë e vizitojnë. Gjatë këtij sezoni, qytetarët e Kosovës veçanërisht kanë zgjedhur të vizitojnë Muzeun e Kuksit. Edhe nga vizitantë kosovarë, të cilët mund shkojnë për të pushuar në Bregdetin Shqiptar, por njëkohësisht mund të bëjnë një vizitë në Kukës, edhe ku pika kryesore është muzeu. Nga ana tjetër, me fillimin e vitit të ri shkollor, në bazë të bashkëpunimit me shkollat, në muze realizohen edhe orët e hapura ku nxënësit njihen me muzeun. Ne si muze kemi bashkëpunime të ngushta me shkollat, jo vetëm muzeu, por ne jemi institucion me Pallatin e Kulturës dhe te biblioteka, njëkohësisht dhe te muzeu. Jo vetëm orët të hapura, por edhe vizitë, sepse një nga pikat kryesore në orë të hapër është vizita në një muze dhe nuk e bëjnë thjesht në teori, por e zhvillojnë në praktikë këtu në ambientin e muzeut. Muzeu është i ndarë në tre pavione, njësë me florën dhe faunën për të dalë tek veshjet tradicionale. Në muzeun etnografik të qytetit të Kuksit, pjesa më interesante është hoda e bugave. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë në Kukës me gazetarin tonë Shkurt Eleza, e cila ka të ftuar këtë mëngjes Liridon Cenaj në Ciceron një muzeu të Kuksit. Ju përshëndes, ka rreth orës 24. Mirë mëngjes. Shkurta më dëgjon? Po, tani po. Atëherë do të flasim bashkë për Muzeun Etnografik të Kuksit, i cili duket se është ndër më të vizituarit gjatë këtij sezoni veror. I ftuar i Shkurt Elezajt këtë mëngjes është Liridon Cenaj, ciceron i muzeut. Po, këtë mëngjes do flasim për Muzeun Etnografik të qytetit të Kuksit, i cili dhe këtë sezon veror ka pasur, le të themi, një numër të lartë të vizitorëve si vendas dhe të huaj. Për të folur lidhur me vizitorët, Liridoni do na jap disa informacione sa i përket të vizitorëve për këtë sezon. Ndoshta Liridon për ta dhe ndonjë shifër në raport edhe me një vit më parë, si ishte numri vizitorve në Muzeun Etnografik të qytetit të Kuksit. Mirëmëngjes, faleminderit radhë parë për ftesën. Patjetër, muzeu është një nga atraksionet turistike më të vizituar në qytet dhe në lidhje me një bilanc deri tani kemi 40% më shumë se sa një vit më parë. Jemi me një bilanc të kënaqshëm dhe deri në fund vitit patjetër do të rritet dhe shifra. Ndërkohë, duke qenë që ky muzeu është i vendosur në qendër të qytetit, sa ndikon që të jetë një nga pikat më të frekuentuara sa i përket vizitorëve dhe cilët janë ato vizitorë të cilët kanë vizituar më së shumti Muzeun Etnografik të qytetit të Kuksit? Duke qenë se është në një pikë strategjike të rëndësishme, siç e thej pak më parë, është në qendër të Kuksit, patjetër është ka një ndikim të jashtëzakonshëm sepse vetë vizitori e ka më të aksesueshme dhe vizitorët që janë nga gjithë nga të huaj, po kemi edhe nga kosovar ose edhe pse jo vendor të Shqipërisë dhe të Kuksit. Madje kemi edhe nga ato emigrant që vinë për të vizitu familjet e veta kuksiane, që mund të kenë fëmijë të lindur, pse jo anglez ose italian, dhe i sjellin për të parë rënjët. Cilat nga ato objekte të heqin më së shumti vëmendjen e vizitorëve? Shumë faleminderit për pyetjen. Muzeu ndahet në tre pavione, fillon me biodiversitetin, mrekullinë dhe etnografinë, por
krahas kemi dhe kullën e kësot 99, që është një dhurat nga populli i Kosovës, duke qenë që Kuksi ka mikprit 450.000 kosovar, ose refugjat vlezit tanë kosovar, dhe të dy objektet kanë rëndësinë e vetë. Pra, nuk mund themi një objekt specifik, pasi është e tëra për të vizitu, dhe është, e gjithë muzeu është një diçka e bukur, dhe ja vlen të vizitohet. Ndërkohë një pyetje të fundit sa i përket fillimit të shkollave. Tashmë me datën 9 shtator fillojnë dhe viti i ri shkollor. Ndërkohë një bashkëpunim i ngushtë ka qenë dhe me shkollat ku nxënësit kryesisht të shkollës nëntëvjeçare vinë dhe vizitojnë muzeun, por gjithashtu zhvillojnë dhe orë të hapura. Si pritet ky vit shkollor? Sa i përket vizitorëve do jenë më së shumti të njësisë administrative apo do jenë edhe nxënësit të shkollave nëntëvjeçare të qytetit? Për sa i përket kësaj pyetje, ne gjithmonë kemi pas bashkëpunime të ngushta me shkollat, ashtu siç e the pak më parë. Jo vetëm shkollat e qytetit, po dhe të njësive administrative, kemi kry dhe kemi zhvillu disa aktivitete, po jo vetëm aktivitetet, pasi në sistemin e tyre shkollor, kanë dhe lënd të specifike, ose tema specifike që është vizita në muze. Dhe pa tjetër, për fat e kanë muzeon, s'kam pëse tikin në Kruj, ose në Tiran, ose në vëndet tjera, vinë e vizitojnë muzeon në Kukës. Faleminderit Lirdon. Ishin këto disa nga informacionet që përcollëm sa i përket Muzeut Etnografik të qytetit të Kuksit, një nga pikat më të frekuentuara dhe për këtë sezon veror turistik, si nga turistët vendas dhe të huaj, por veçanërisht edhe nga qytetarët e Kosovës.